Peshorja. Peshore, burra a gra qofshi. Për ty, ose për ju, kam dy lajme. Lajmi i keq është se për të gjitha shenjat përfshirë edhe ty o peshore, burra grua qofsh, ka gjithmonë një hendek ndërmjet dëshirave dhe realitetit. Lajmi i mirë është se në këtë moment ti o peshore, burra grua qofsh, këtë hendek mund ta ngushtosh në mos po ta mbyllësh fare. E keqja është se të gjithë, si pasojë e hipokrizisë dhe e shtirjes, bëjnë gabimin që me demek hendeku nuk ekziston. Si pasojë, ngatërrohen vetë, ngatërrojnë edhe të tjerët që kanë përreth. Por, të thashë që ti o peshore, burra grua qofsh, je në një moment që hendekun mund ta mbyllësh, dhe hendeku mbyllet duke qenë i drejtpërdrejtë e jo i shtirur. Peshore edhe një herë, burrë a grua qofsh. I sinqertë dhe i drejtë dhe hendeku do të mbyllet.